Por për të diskutuar më shumë rreth kësaj ngjarje të hidhur dhe ndarjes nga jeta të gazetarit dhe komentatorit të mirënjohur Kosta Grillo, kemi në një lidhje direkte një prej kolegëve të tij, gazetarin Ervin Sina. Zoti Sina, përshëndetje. Një lajm vërtet i hidhur për Kosta Grillo, një prej figurave më të shquar të gazetarisë sportive, por jo vetëm. Si do ta kujtonit? Më njësë vërtet të goxaj të rishë, jo vetëm për ne që e njojmë dhe patëm fatin të ishim miqte Kosta Grillos, por edhe për gjithë komunitetin sportiv në Shqipëri, për pjesën e futbolit, për angazhimin e tij jashtëzakonshëm në shërbim edhe të rritjes profesionale të pjesës gazetarisë sportive, ikonë e komentit sportiv, pa diskutim njëri që ka bashkëpunuar ngushtë me klubet e futbollit dhe ka dhënë nga vetja gjithë pasionin e tij edhe për menaxhimin sportiv, sepse duhet kujtoj që Kosta, përveç se një pioner i pas viteve 90 në komentin sportiv, njëri i cili ka një kontribut jashtëzakonshëm kur vjen puna te komenti sportiv dhe te gazetaria sportive, mos harrojmë që ka qenë ndërtëparët edhe që ka menaxhuar futbollistë që ka bashkëpunuar me klubet. Kështu që unë mendoj që humbja e Kosta Grillos, ndarja e tij nga jeta e parakohshme, një moshë të re, është pa diskutim një lajm i keq, mënyrë të veçantë për familjen, për dy djemtë e tij, për bashortën, për gjithë njerëzit e afërt, për ne që e njohim, por pa diskutim, siç thash, për gjithë rrafshin futbollistik në vendin tonë dhe për gjithë botën e gazetarisë tek ne. Mos harrojmë që Kosta Grillo është i njohur familje të shquar, është jo vetëm me kontributa të mëdha në fushën e gazetarisë, kujtoj këtu edhe Vladimir Grillon, edhe një ikonë radio televizionit publik shqiptar, por Kosta Grillo është djali i Ullis Grillo, si njeriu të madh letrave shqipe, është djali i një profesioniste të shkëlqyer në fushën e mjekësisë pediatrike, e cila u nda nga jeta pak muaj më parë, kështu që pa diskutim lajmi për ndarjen e jetës Kostas mbi shtetron ditës për ne. Unë me thënë drejtën, sikur se gjithë njerëzit që e njohin nga afër, ne kemi përjetuar vërtet keq, është një dhimbje e madhe, vërtet një dhimbje e madhe. Po, siç e thatë edhe pak më parë, një prej bashkëpunëtorëve tuaj më të mirë e më të ngushtë, çfarë do të kujtonit nga Kosta Grillo si profesionist, por gjithashtu edhe si njerëz? Shiko, unë, me thënë drejtë, e kam pak vështirë, t'jem edhe i thjellë në kuptime të një, po Kostën dhe kam njohur në fillim viteve 2000, mos ka bojnë 2002-shin, kur nisam të komentoja në Radio Tirana, Kosta ishte të ndërkohën komentator me cilin unë isha rritur. Unë jam rritur me gazetarinë sportive italiane, dua shumë Bruno Picul, por kur vinte puna tek komenti në Shqipëri, kuptohet, ne ishim rritur me zërin e Kostos, me atë aq thell, aq kumbues tek ne që na shoqëronte. Po, do të presim disa çaste nëse do të kemi mundësi të rilidhemi. Po, jemi rikthyer. Po, mund të vazhdoni, zoti Sina. Po. Në 2002-shin, ajo që më bën të përshtypet e Kosta, fakti që unë isha fëmijë, sa kisha nisur komentin, kam qenë vërtet fëmijë, kur kam nisur komentin, kur Anes Shqare më mori për të nisur komentin në Radio Tirana, 15 vjeç, 16 vjeç, dhe Kosta kishte një veçanti që unë mendoj që rrallë njerëz e kanë. Ishte jashtëzakonisht i njëjtë si me ata cilët ishin në hapët e parë të karrierës, ashtu edhe me të tjerët ishin vazhdimësi. Kishte një zemërgjërsi të jashtëzakonshme. Ne që e njohim nga afër, nuk e dim, kam përshtypjen jo të gjithë e njohin Kostën e vërtetë, sikurse ne me cilët ai ndante më shumë kohë, me Ervin Bakun, me Tami Konën, që janë njerëz me cilët ai ka kaluar edhe më shumë kohë, por edhe patjetër edhe me ne me cilët ndante korat e komendit sportiv, ne së bashku ishim prej vitesh pjesë e platformës Tring, aty ku takoheshim në mënyrë të veçantë fundjavave. Thash, elementi më i vyer, më i çmuar që karakteri i Kostës kishte brenda vetes, ishte zemërgjërsia e jashtëzakonshme, fakti që ishte i njëjtë me të gjithë, fakti që përpiqej të jepte shumë nga vetja për njerëzit, kam përshtypjen nuk ju kthye aq sa duhet. Kjo është botë e padrejtë, për vërtetë, është vërtet botë e padrejtë.
tani mund të themi ç'të duam, por por realisht Costa mori mbrapa shumë pak në raport me atë që meritonte në aspektin human, në aspektin njerëzor, pavarësisht se kjo nuk ka rëndësi për ne. Ne kemi humbur një njerëz të cilin e donim shumë dhe që në memorien tonë do të qëndroi gjithmonë ai Costa Papaxhani, i cili jepte tavolinën së miqve, kolegëve, të shoqërisë vet, kënaqësinë të ishte një njerëz i drejtë i vërtet, si rrallë për ilë vërtetës, po gjenë në kora të tima. Po, do t'ju falenderoja për këtë intervistë, në fakt në një moment të trisht, gushëllimi gjithashtu. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit dhe shpresoj shumë që për vërtetës edhe ne komuniteti sportiv, le të jemi njerëzit me cilët punojmë, bashkëpunojmë në përditshmëri, t'i duam dhe t'i respektojmë në vazhdimësi në këtë jetë. Dhe të mos kujtohemi për njëri tjetërin më shumë ti kur kemi raste të tilla kaq tragjike. Qoftë le të themi edhe shpirti i Kostës, qoftë le të ndrinë në parajsë dhe ne uroj shumë që kujtimin e tij, veçanërisht ne që jemi pjesë e gazetarisë sportive dhe komentit sportiv të ruajmë gjithë. Faleminderit, faleminderit dhe juve për hapësirën. Edhe mbyllim kështu pra me këtë mesazh, ju falenderoj edhe një herë. Ju uroj punë të mbarë.